Mungesa e prodhimit vendas për të furnizuar nevojat e tregut dhe importi porisin çdo ditë më shumë çmime të cilat bëhen të papërballueshme për konsumatorët. Rritja këtë sezon dimri reflektohet te frutat e perimet për shkak se prodhimi vendas nuk arrin të furnizojë plotësisht kërkesën që ka tregu për konsum. Madje si pasojë e kostove të larta të prodhimit, fermerët vendas janë më të interesuar ta eksportojnë mallin e tyre jashtë, pasi e shesin më shtrenjt. Në opinionet e marra sot në tregun e fruta perimeve në Gjirokastër, qytetarët ngrenë si shtjet sim edhe rritjen e çmimit të mishit dhe bulmetit. Çmimet në stratosferë janë të gjitha. Gjithandej. Nga 10 sot, sa më shken? Nuk e di, 10 se di nuk... Javën e parë? Shtrenjta janë, luati e goxha. Kush ka pësuar më shumë rritje? Po, të gjitha. Të gjitha. Zakonisht frutat, perimet? Edhe frutat, perimet, bulmeti. E bulmeti. Sa e more portokallit sot? Portokalli me 700 me 600 molla. Po javën e parë sa ishte? E nuk kam marrë njëtë, se di. Ja java në javë, kemi pasur. E po dhe ndryshojnë, më shumë ato bulmetra dhe mishrat janë ndryshuar, se këto si zakonisht janë. Nuk ka pasur rritje. Nuk ka pasur, jo, mandarinat janë a fundit tani. Perimet apo frutat, kush kanë pësuar më shumë rritje? E po më shumë perimet, se tani s'është dhe sezoni tire dhe këshu që. Munges prodhimi vendas, ndoshta do të kishin prodhim vendas, do të kishin. Po ajo diskutohet fare. Sa më mirë vendas të kishin, që të ishin në eksporti. Suar më shumë rritje, si mendon? Mishi bulmeti shihen. Po fruta perimet. Po plot, nuk e shikosh. Nga java në javë. Shikoj duart. Që kemi bosh.